billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Falëndrimi I plot I takon të madhit Allah. Lavdia dhe bekimi I Tij qofshin mbi krijesën më të mirë, mbi të dashurin ton dhe të dashurin Allahut të madhëruar, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që ndjekin hapat e tij deri në ditën e Kiametit. Të nderuar shikues, mirë se takohemi me emisionin Thirrjet Hyjnore. Sonte me lejen e Allahut të madhëruar do të flasim për thirrjen e 5 me radh që është e renditur në mushaf, në të cilën Allahu I madhëruar në surën Bekare, vazhdojmë të jemi në surën e 2 të Kuranit. Pra në këtë ajet Allahu I madhëruar ju bën thirrje besimtarëve për një çështje shumë të rëndësishme. Fjala është për ajetin kuranor me numër 183, pra të kaptinës Bekare, ku Allahu I madhëruar thot: Ja eyyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Që do thot: O ju që keni besuar, juve ju është bërë obligim agjerimi, ashtu siç që obligim për popujt para jush, në mënyrë që të bëheni të devotshëm. Kjo thirrje Allahut subhanahu wa taala është për të agjëruar. Të flasësh për agjërimin, për vlerën e tij, për dispozitat e tij, për rregullat, për dobit, për efektet, është vërtet një temë shumë e gjerë. Prandaj, unë do të mundohem që kryesisht të merrem me këto fjalë të pakta që janë përmendur në këtë ajet kuranor, duke u munduar që të nxjerrim nga thesaret e shumta të librave të tefsirit dhe dietarëve kolos të fesë islame, të cilët kanë analizuar çdo fjalë, madje çdo shkronjë të Allahut subhanahu wa taala që është zbritur në Kuranin famëlar. Është shumë interesant se thirrjet, këtë thirrje, po edhe në thirrje tjera me të cilën hapen urdhrat e Allahut subhanahu wa taala të ndryshme, është ky ajet kuranor, më thon, është hap me pjesën thirrse ja, që e përkthejmë në gjuhën shqipe o. Mirë po, gjuhëtarët, thënë dietarët e gjuhës arabe, thonë se kjo pjesës e thirrjes përdoret për thirr dikën që është larg. Përdoret për të thirr dikën që është larg. Ndërsa ne dim se Allahu subhanahu wa taala, megjithse është mbi 7 qiej me qenjen e tij, ai është shumë afër me krijesat e tij. Ne nuk jemi larg për Allahun subhanahu wa taala. Atëherë parashtrohet pyetja, pse këtë thirrje Allahu subhanahu wa taala më bën me një pjesës të thirrjes që përdoret për ata të cilët janë larg. Kjo sigurisht ka një urtësi dhe shumë interesant, sepse ne për shembull nuk jemi dhe në përgjithësi nuk dihet që atë të cilin e ke afër ta thrasësh o ti filan për shembull. Nuk është e njohur kështu njerëzit, më thon në standardin, më thon njerëzor kështu të ndikoj. Mirë, po ka raste kur ndonjëherë një çështje për të cilin ti dëshiron ta informosh bashkëbiseduesin tënd, aq është e madhe dhe e rëndësishme, saqë megjithse e ke afër i drejtohesh duke I bërtit dhe duke e thirr, sikur të ishte ai larg.
Prandaj Allahu subhanahu wa taala për të na bërë me dije se pas kësaj thirrjes qëndron një çështje shumë e rëndësishme. Një obligim i cili është një shtyllë prej shtyllave të fesë islame. Von krejt fen tënd dhe besimin tënd, kjo agjerimi do të jetë një prej shtyllave kryesore që do ta mbaj mbi vete. Krejt punët e mira, krejt besimin, krejt sjelljen dhe krejt obligimet fetare do të ngriten mbi, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin të cilin transmeton Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, buniyal islamu ala khamsin shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa hajjil bayti wa sawmi ramadan. Që thot Islami, thot pejgamberi, është ndërtuar mbi 5 shtylla. Dëshmia se Allahu është Zoti vetëm që meriton të adhurohet dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Tij. Falja e namazit. Këto janë gjërat kryesore të fesë tonë. Dhënia e zakatit, kryerja e haxhit dhe agjerimi i Ramazanit. Pra Allahu azza wa jall na drejtohet megjithëse ai është afër nesh. Na drejtohet duke na thirrë sikur ne të ishim larg. Vetëm për të ngjallë kurreshtjen dhe interesimin në zemrat tona. Dhe për të ndalë dhe për të menduar mirë, sa thua vallë, pse na thirr Allahu i madhruar? Ja ayyuhalladhina amanu, o ju që keni besuar. Kutiba alaykumus siyam, ju është bërë juve obligim agjerimi. Gjithashtu e kemi përmendur edhe në fillimin e këtyre emisioneve se Allahu subhanahu wa taala, obligimet ndaj Allahut subhanahu wa taala ndahen në 2 kategori. Obligimi i parë është besojmë në njëshmërinë e Allahut të madhruar, me gjithë ato që nënkupton tauhidi, besimi në njëshmërinë e Zotit, dhe pastaj të bindemi ndaj urdhnave të këtij Zotit të cilin e besojmë. Kjo është një rënditje që Allahu subhanahu wa taala e bën në urdhat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra Allahu subhanahu wa taala nuk i urdhëron ata të cilët nuk kanë besuar, mosbesimtarët, nuk i urdhëron që të agjerojnë, por i urdhëron që të besojnë, sepse kjo është ajo renditja, do të thonë që edhe është, do të thonë, e kuptuar. Pra ata të cilët nuk besojnë, atyre ju bën thirrje që të besojnë, që të shikojnë argumentet e Allahut subhanahu që të bindën Allahu subhanahu wa taala. Pastaj besimtarëve ju bën thirrje, ata të cilët vetëm e kanë kaluar këtë pjesë të thirrjes, atëherë besimtarëve ju drejtohet me urdhra të ndryshme që kanë të bëjnë me praktikimin e legjislacionit ose praktikimin e urdhrave fetare të fesë islame në përgjithësi. Allahu subhanahu wa taala në këto thirrje, në këtë ajet dhe ajetet tjera të cilat fillojnë me thirrjen o ju që keni besuar, ka përmend besimin për t'i kujtuar njerëzve të cilëve ju drejtohet, e të cilët janë besimtar, thonë për të ngjallë ndjenjat e besimit tek ata. Andaj kur ti thuash një njeriu i cili e ka një cilësi, kur ti thuash durimtarit për shembull, o durimtar duro, sigurisht që tek ai do të ndikojë emërtimi yt që ja bën me një cilësi dhe spikate e veçon me një cilësi të mirë. Sigurisht që ajo do të ketë një efekt për të zbatuar ky person atë që ti i thua ose atë gjë me cilën ti e urdhëron. Kështu është edhe te besimtarët. Allahu subhanahu wa taala, o ju që keni besu, o ju të cilët dalloheni nga të gjithë krijesat se e keni pranuar Allahun azza wa jall për Zotin tuaj. Dijeni se ky Zot, krijuesi i adhuruari i vetmi i juaj, ju urdhëron me diçka që është për të mirën tuaj, për dobinë tuaj, që është një çështje shumë e madhe, e rëndësishme, që e ka bërë obligim Zoti juaj. Ai është agjerimi. Dhe kjo është arsyeja pse Allahu subhanahu wa taala ju drejton. Prandaj disa predietarë kanë thënë, përderisa Allahu i madhëruar na drejtohet
me cilësinë më të mirë që ne e kemi. Si njerëz nuk mund të kemi cilësi më të mirë se sa cilësinë e besimit. Se njerëzit ndahen në besimtar dhe mos besimtar. E përderisa Allahu subhanahu wa taala na drejtohet me cilësinë më të mirë që e kemi. Sigurisht që shpresojmë që edhe ditën e Kiametit Allahu subhanahu wa taala kur do të dalim përpara tij, kur të japim llogari, më thon raporti ynë me Allahun subhanahu wa taala do të jetë më i miri. Dhe të na falen lëshimet dhe gabimet që i kemi bërë. Sepse ai Zot i cili na drejtohet me cilësinë më të mirë që na privilegjon, duke na thënë o besimtar, o ju që keni besuar, o ju që e keni këtë cilësi e që shumica e njerëzve në tokë nuk e kanë. Sigurisht që duke u bazuar në këtë privilegj që Allahu na jep në këtë botë, shpresojmë, potencojnë dietarët, shpresojmë që Allahu subhanahu wa taala edhe ditën e gjykimit, atë ditë kur do të llogariten veprat tona, kur do të maten të mirat dhe të këqijat, Allahu subhanahu wa taala me ne do të jetë, domethënë në këtë mënyrë. Pra do ta zgjedh atë që është më e mira për ne, duke na fal gabimet e mundshme të cilat mund që ti bën njeriu. Pra Allahu subhanahu wa taala nuk ju drejtohet mosbesimtarëve me urdhra të këtilla, por ju drejtohet njerëzve të cilët vetëm se kanë pranuar që të besojnë Allahun, të besojnë fjalën e tij, të praktikojnë fjalën e tij e kështu me radhë. Njëjtë ashtu sikur se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e dërgoi Muadh ibn Xhebelin radhiyallahu anhu, kur e dërgoi në Yemen për të përhapur mesazhin e fesë islame, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i njoftoi Muadhin se atje banorët e Yemenasit ishin të krishterë dhe i tha falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi falyakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah, ose an yuwahhidu Allah, siç ka ardhur në disa transmetime. Kur e dërgoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Muadhin që të përhap mesazhin e fesë islame në Yemen, i tha gjëja e parë në të cilën ti do t'i thrasësh Yemenasit, le të jetë, domethënë, dëshmia se nuk ka Zot tjetër që meriton të adhurohet përpos Allahut dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Me këtë duhet të fillojmë. Pastaj, nëse ata i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse ata e pranojnë këtë besimin, atëherë njoftoj se Allahu i ka obliguar me 5 namaze gjatë ditës dhe gjatë natës, më thënë 5 kohët e namazit që duhet t'i falë secili besimtar gjithë jetën e tij prej momentit kur duke filluar që nga fëmijëria e tij dhe deri në momentin kur jep shpirtin e tij, jep emanetin e tij dhe shkon në botën tjetër. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thotë që Allahu, nëse e pranojnë namazin, do të thonë shkon në mënyrë të shkallëzuar. Nëse e pranojnë namazin, atëherë njoftoj se Allahu i ka obliguar me një lëmosh obligative që merret nga pasuria e të pasurve dhe ju jepet atyre nevojtarëve dhe të varfërve. Pra, kjo është një rënditje që është respektuar në Kur'anin famëlart, kur Allahu subhanahu wa taala ju bën thirrje njerëzve. Pastaj thot Allahu i madhruar kutibe alaykumus siyam. Ja ayyuhalladhina amanu, o ju që keni besuar, kutibe alaykumus siyam. Juve ju është bërë obligim agjerimi. Obligimet në Kur'an i hetojmë dhe i dallojmë prej veprave tjera të cilat nuk janë obligative në disa mënyra. Ose duke u potencuar në tekstet e shariatit fjalë të qarta se një vepër është obligim, siç është kjo fjala kutibe. Juve ju është bërë obligim. Ju është shkruar një urdhër. Obligimet gjithashtu ose ndalesat në të njëjtën kohë bëhen duke treguar një kërcënim të ashpër për ata të cilët e bën një vepër të gabuar ose
për ata të cilët nuk e bën një obligim. Edhe në këtë mënyrë, për që ai i cili nuk e bën këtë obligim ka këtë dënim e kështu me radhë. Edhe kjo është një formë se si hetojmë dhe dallojmë obligimet fetare të dhënë në tekstet e shariatit. Ose nëpërmjet urdhrave, me cilët na drejtohet Allahu subhanahu wa taala. Për shembull, në të njëjtën faqe të Kur'anit, në faqen 27 të surës Bekare, pak më poshtë pas sqarimit të disa obligimeve të agjerimit, Allahu subhanahu wa taala thot: "Faman shahida minkum ash-shahra falyasum." Ai prej jush që arrin muajin e Ramazanit, le ta agjeroj, urdhër. Dhe çdo herë kur Allahu subhanahu wa taala ose pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na urdhëron diçka, ajo vepër është obligim, përpost nëse ka ndonjë argument tjetër i cili e sqaron se obligimi nuk është i detyrueshëm. Për arsye se ndonjëherë në të folur, ashtu si ndodh edhe tek njerëzit, po edhe në tekstet e shariatit, mund të jetë një vepër urdhër, një fjalë, do të thonë të urdhëroj diçka dhe ajo vepër të mos jetë obligative për shkak sqarimeve të jashtme, të anshme që e plotësojnë kuptimin e atij urdhri. Për shembull, kur thot Allahu subhanahu wa taala ta zëm një ajet kuranor ku Allahu i madhruar flet për lirimin e haxhiut nga ihrami, nga veshja e caktuar që duhet ta ketë gjatë kryerjes së haxhit, thot fa idha halaltum fastadu, kur të liroheni nga ihrami, shkoni në gjueti. Mund të gjuani. Jo mund të po gjuani, thot Allah, urdhon. Po kjo është për treguar se pas ihramit lejohet një vepër e tillë. Pra megjithëse është urdhër, jo çdo herë pas urdhrit vjen obligimi. Po në esencë si rregull merret se pas çdo urdhri me cilin na drejtohet Allahu subhanahu wa taala, ajo vepër bëhet obligim për ne. Përposh nëse nuk kemi argumente të anshme. Ndonjëherë, për shembull, e kuptojmë se një vepër është haram ose është detyrim nga vetë fakti se Allahu subhanahu wa taala Allahu i madhruar tregon për shëmtinë atij mëkatit. Asam për vrasjen e njerëzve të pafajshëm, besimtarëve të pafajshëm ose njerëzve në përgjithësi. Allahu subhanahu wa taala në Kur'an nuk ka thënë se është haram vrasja, por se në mënyrë tjetër ka thënë wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa 'adda lahu 'adaban 'azima. Kush vret një besimtar qëllimisht, dënimi i tij është zjarmi i xhehenemit. Aty do të jetë përgjithmonë. Allahu është i dhëruar me të. E ka mallkuar atë dhe për të ka përgatitur një dënim të madh. Çfarë kuptojmë nga kjo? Nga kjo ne kuptojmë se kjo vepër është shumë e shëmtuar, është ndaluar. Kjo vepër është e ndaluar. Pra urdhrat ose ndalesat mund që t'i detektojmë në librin e Allahut famëlar, në Kur'anin e famshëm, duke parë se Allahu na urdhëron ose na ndalon për një vepër, na urdhëron duke thënë qartë se një vepër është obligim, apo duke përdorur imperativin, apo duke treguar rëndësinë e zbatimit të ndonjë vepre dhe rrezikun që ju kanoset atyre njerëzve të cilët nuk e zbatojnë atë. Pra thot Allahu subhanahu wa taala, kutiba alaykumus siyam, juve ju është bërë obligim. Do thonë më e qartë se kjo nuk mund të ekzistojë ndonjë fjalë tjetër për me marrë vesh dhe për me kuptuar se agjerimi i Ramazanit është obligim për besimtarët. Është i detyrueshëm. Ç'është obligimi? Çfarë nën kupton kur themi një vepër është obligim ose një vepër e preferuar ose një vepër është jo e preferuar, një vepër është ndaluar. Çka është obligim? Obligim është një vepër që në mënyrë të prerë e ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala dhe që detyrohemi ta kryejm atë vepër, përndryshe ata të cilët nuk e kryen atë vepër dënohen. Pra një vepër të cilën po që se e kryejm do të shpërblehemi tek Allahu i madhruar për arsye se kemi zbatuar një urdhër të tij. Dhe mirë po nëse nuk e kryejm, nëse nuk e zbatojmë, nuk e çojmë në vend këtë urdhër, atëherë dënohemi, meritojmë dënimin e Allahut
subhanahu wa taala. Dhe dënimi është varësisht prej rëndësisë së veprës, për arsye se të gjitha veprat nuk janë njëjtë. Për shembull, shtyllat e fesë islame, namazi, agjerimi, zakati, haxhi, ata të cilët nuk i kryen shtyllat kryesore, do thonë rreziku në thonë fesë të tyre, besimit të tyre dhe meritimi i zjarmit ose dënimit ditën e kiametit është shumë i madh tek Allahu subhanahu wa taala. Ka dhe obligime të tjera të cilat nuk janë në këtë rang, mirë po sidomos shtyllat e fesë islame nuk mund të paramendohet një njeri se është musliman nëse shtyllat nuk i ka të themi në mënyrë simbolike shtyllat e fesë së tij, ndërtesës së islamit të tij nuk ekzistojnë, si mund të qëndrojë, si është e mundur që të qëndrojë ajo ndërtesë. Si ka mundësi që dikush të jetë musliman ndërsa shtyllat elementare, obligimet elementare me të cilat e ka ngarkuar Allahu subhanahu wa taala nuk i ka. Është më thënë shumë e palogjikshme, është shumë e pamundur, më thënë që njerëzit të mendojnë se janë në udhë të Zotit, kurse obligimet kryesore me të cilat i ka obliguar Allahu subhanahu wa taala nuk i zbatojnë. Më thënë është pak e çuditshme dikush të mendoj, prandaj këto urdhra me të cilat drejtohet Allahu subhanahu wa taala, këto obligime duhet të çojmë në vend dhe të arrijmë kënaqësinë Allahut subhanahu wa taala për të qenë të denjë që Allahu subhanahu wa taala të na thras me cilësinë më të veçantë, më të bukur, më të dashur për ne që është besimi. O ti që ke besu, nëse ti je vërtet për atyre të cilët ke besu, duhet ta dish se Allahu e ka bërë për ti obligim agjerimin. Dhe përderisa Allahu subhanahu wa taala kështu na drejtohet me cilësinë më të mirë, atëherë shpresat e tona janë vazhdimisht të rriten dhe zmadhohen se Allahu subhanahu wa taala do të na mëshiroj edhe atë ditë kur do të dalim përpara tij. Pra ç'është ajo që na ka obliguar Allahu subhanahu wa taala? Ajo është agjerimi. Ç'është agjerimi? Me lejnë Allahut azza wajel do të bëjmë një serim pas një shkëputje të vogël. Bismillahirrahmanirrahim. Të nderuar shikues, kthehemi në studio për të vazhduar emisionin tonë në këtë natë, që ka të bëjë me thirrjen e 5 hynore, thirrjen e Allahut subhanahu wa taala në ajetin 183 në surën Bekare, ku Allahu i madhruar ju drejtohet besimtarëve, njerëzve të veçantë, të cilët kanë besuar Allahun subhanahu wa taala duke ju thënë: o ju që keni besuar, juve ju është bërë obligim agjerimi. Në gjuhën arabe agjerimi quhet siyam ose som. Çdo thot kjo fjalë? Në aspektin etimologjik, fjala siyam është sinonimi fjalës imsak. Një fjalë kjo që e shohim ne nëpër imsakijet tona, nëpër ato kalendarët e Ramazanit, me cilin e matim kohën e namazeve dhe kohën e përfundimit të syfirit dhe kohën e iftarit. Imsak është një gjuhë arabe që më thon të përmbahesh nga diçka. Prandaj imsaku, koha kur e praktisim të ushqyerit, është në fund të syfirit dhe është fillimi i kohës së sabahut. Më thon në aspektin etimologjik, fjala siyam, që ne përkthejmë agjerim, do të thotë të përmbahesh nga diçka. Pra agjerimi qenka në gjuhë të përmbahesh nga diçka, kurse në aspektin terminologjik të shariatit, fjala siyam ose agjerim do të thotë të përmbahesh nga ngrënia, pirja dhe marrëdhëniet intime, ose me fjalë të tjera nga dy epshet e njeriut, që është epshi i barkut dhe i organeve gjenitale, prej hyrjes së kohës së sabahut deri në perëndimin e diellit. Ky është definicioni i agjerimit. Do të thonë të përmbahesh nga disa gjëra, të mos i bësh, të mos hash, të mos pish dhe të mos e kënaqësh epshin tënd seksual prej hyrjes së kohës së sabahut, që është imsaku, do të thonë momenti kur hyn koha e sabahut, jo kur lind dielli,
do thonë kur fillon të del drita në horizont nga ana e lindjes dhe deri në perëndimin e diellit. Këtë periudhë kohore besimtari duhet të përmbahet dhe ky është agjerimi. Ky është agjerimi, do të thotë të përmbahet nga disa gjëra të veçanta të cilat i përmenda. Thot Allahu subhanahu wa taala kama kutiba ala alladhina min qablikum. Pasi që tregon se agjerimi është bërë obligim për ne, thot ashtu siç që obligim për ata të cilët ishin para jush. Duhet ta dim mirë se Allahu subhanahu wa taala fjalët e tij, urdhrat e tij, fjalit, shpjegimet e tij, fjalët nuk janë të rastësisht të rënditura në një formë apo tjetër. Por çdo fjalë ka rëndësinë e saj, ka domethënien e saj. Çdo tok fjalësh madje, çdo fjali, rënditja e ajeteve njëra pas tjetrit, sureve kështu me radhë. Këto janë fshehtësitë dhe sekretet e Kuranit që i kanë përmendur shumë prej tyre dietarët nëpër librat që kanë trajtuar këtë aspekt të diturisë që ka të bëjë me librin e Allahut subhanahu wa taala. Parashtrohet pyetja, pse Allahu i madhuar na tha, juve ju është bërë agjerimi, ashtu siç që obligim për ata të cilët ishin para jush. Ku është urtësia? Kur qëndron urtësia që Allahu subhanahu wa taala na përmend neve një gjë, më thënë që ka të bëjë me ata të cilët kanë kaluar, që ne nuk i kemi pa. Ka shumë urtësi sigurisht. Dhe kjo është në bazë të analizave që kanë bërë dietarët e fesë islame, dietarët të cilët janë marrë me komentimin e çdo fjale në aspekte të ndryshme të analizës, aspekte gramatikore, aspekte sheriatike, aspekte historike, aspekte të legjislacionit e kështu me radhë. Thonë dietarët, Allahu i madhruar përmendi se agjerimi ka qenë obligim edhe për popujt para nesh, për shumë arsye. Pikës pari para se t'i përmendim disa prej urtësive, këtu potencohet se agjerimi pas ka qenë obligim ashtu njëjtë, sikur e kemi ne edhe për ata që ishin para nesh. A do të thotë kjo se edhe popujt para nesh kanë agjeruar muajin e Ramazanit? Nuk ka argumente të prera në fenë Allahu subhanahu wa taala që flet se edhe popujt para nesh kanë agjeruar muajin e Ramazanit. Vetëm se dihet për shembull se hebrejt kanë agjeruar ditën e 10 të muajit Muharram për të falendëruar Allahu subhanahu wa taala, sepse në këtë ditë, në këtë datë Allahu i madhruar kishte shpëtuar Musain alayhis salam nga faraoni. Kjo është një. Gjithashtu edhe mushrikët e Mekës e dinin agjerimin e muajit të Ashures ose datës së 10 të muajit Muharram. Mirë po, përsa i përket krishterëve, si duket, ka sinjale të fuqishme se ata kanë agjeruar muajin e Ramazanit. Mirë po, ne siç e dim, të krishterët ka ndodhur një ndryshim i librit që e ka zbritur Allahu subhanahu wa taala. Është një hadith në të cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, dallimi mes neve dhe agjerimit të popujve tjerë është ngrënia e syfirit. Thonë kjo është një dallim, se tash parashtrohet pyetja kur thotë Allahu subhanahu ju është bërë obligim agjerimi, ashtu siç që obligim për popujt para jush. Këtu krahasimi dhe përngjasimi mes dy agjerimeve të ummetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe popujve të tjerë pa është vetëm agjerimi si agjerimi apo është agjerimi me rregullat e tij? Këtë më thon po e trajtojmë. Më thon siç thash, hadithi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i cili thotë se dallimi mes agjerimit tonë dhe agjerimit të ehli kitabit është ngrënia e syfirit, duket sikur është agjerimi i njëjtë, është agjerimi i muajit të Ramazanit. Po transmetohet nga Hasan el-Basriu, Allahu e mëshiroft, një dietar prej gjeneratës së dytë të muslimanëve, i cili ka thënë se në fillim të krishterët agjeronin muajin e Ramazanit. Të krishterët kanë agjeruar muajin e Ramazanit. Pastaj, me që muaji i Ramazanit është agjeruar në jukara atyre që të agjerojnë gjatë kohës kur temperaturat kanë qenë të larta, ata çka kanë bërë? E kanë zhvendosur, kanë bërë një ndryshim. Ashtu siç ka shumë tekste të Kuranit që tregojnë se si Taurati, ashtu edhe Zeburi, ashtu edhe Injili janë ndryshuar nga dora e njerit, nuk kanë mbetur origjinal siç i kishte zbritur krijuesi i gjithësisë. Ata ç'bën? Ata
e ndryshuan kohën kur duhej të agjeronin Ramazanin dhe e vendosën në një kohë kur nuk kishte vap dhe nuk ishin temperaturat e larta. Mirë po, për ta kompenzuar ndryshimin e kohës, ata e bën këtë që të ishte më lehtë për ta, thot Hasan el Basriu, Allahu e mëshiroft, ata i shtuan edhe 10 ditë. Në vend që të agjeronin një muaj, 30 ditë, ata filluan që të agjerojnë 40 ditë. Më vonë, një nga udhëhecit të krishterëve u zotua që të agjeroj 7 ditë plus. Dhe njerëzit filluan ta pasojnë dhe kështu u bë agjerimi i tyre 47 ditë. Pastaj një mbret pas tij erdhi dhe tha, pse janë këto 47 ditë? Çfarë numri është ky i cili nuk ka ndonjë domethënie dhe kuptim të veçantë, dhe i shtoi edhe 3 ditë dhe u bë agjerimi i tyre 50 ditë. Më thënë, kështu është për sa i përket agjerimit tek popujt e mëhershëm. Mirë po, ç'është rëndësia e përmendjes së këtij detaji, kësaj hollësie, se edhe popujt para nesh pas kanë agjeruar. E rëndësishme për ne është të dimë se Allahu na obligon të agjerojmë. Ku qëndron fshehtësia dhe urtësia e përmendjes së kësaj informate nga Allahu subhanahu wa taala? Sigurisht kjo informat është e duhur, prandaj edhe Allahu azza wa jalla ka përmendur. Përgjigjja është se, ashtu siç kanë thënë dietarët e tefsirit, këtu fshihen shumë urtësi. Një prej urtësive është për ta kuptuar nëse agjerimi nuk është diçka, ndonjë obligim që vetëm ne e kemi si ummet, por është një obligim i rëndësishëm për njerëzimin që kanë pas këtë popujt para nesh. E dyta, për t'i vetëdijsuar muslimanët, besimtarët, se nuk duhet që me këtë vepër të mirë të dallohen vetëm popujt që kanë qenë para jush. Edhe ju duhet të agjeroni, sepse kjo është për të mirën tuaj. E treta është se agjerimi i muajit të Ramazanit është një vepër e madhe me të cilën Allahu subhanahu wa taala i ka nderuar, më thënë, i ka nderuar të gjithë popujt. Një vepër që duhet të gjithë ne, më thënë, ta praktikojmë. Një vepër që të ndihmon shumë, më thënë, është madje siç thonë disa prej dietarëve, gati se nuk mund të gjesh popull, jo vetëm nga fetë siç quhen ibrahimike, fetë, më thënë, që kanë burimin për Ibrahimit alayhis salam. Agjerimi mund ta gjesh edhe te popujt pagan, te filozofitë ndryshme. Normalisht jo në formë të njëjtë, mirë po ka diçka të ngjashme me agjerimin, që është një konklus se të gjithë njerëzit e mençur të popujve, feve, filozofive të ndryshme janë bashkuar se agjerimi është i dobishëm për njeriu. Pra Allahu subhanahu wa taala na përmendi domethënë në ajetin kuranor kema kutiba ala alladhina min qablikum, ashtu siç që agjerimi obligim para jush, edhe për një arsye tjetër shumë të rëndësishme. Cila është ajo? S'ka dyshim se braktisja e ushqimit, sidomos në disa vende dhe në disa klima të caktuara, është e vështirë për njeriu. Agjerimi për shumë njerëz mund të jetë i vështirë, sidomos ata të cilët nuk kanë përvojë, nuk janë të bindur shumë e kështu me radhë. Dhe në përgjithësi, më thënë, agjerimi është një barsh. Mirë po, kur vështirësitë përhapen, zbuten. Thonë, është rregull. Nëse je i vetmi që e ke një vështirësi, vështirësia shumë më e rëndë sesa kur je në një mjedis ose në një shoqëri ose në një rreth ku të njëjtën breng, vështirësi ose barë e kanë edhe një numër i madh i njerëzve. Prandaj Allahu subhanahu wa taala, kjo është më thënë në praktik, të gjithë ne e kemi përjetuar, e dim se kur më godet mu një fatkeqësi të azam, ose kur e kam një vështirësi të caktuar dhe të gjithë njerëzit përreth meje kanë të njëjtën vështirësi, vështirësia zbutet dhe shumë më lehtë bahet dhe tejkalohet. Mirë po, kur e ke vetëm tjetër shumë rëndë. Dhe Allahu subhanahu wa taala tha mos u habitni. Ashtu sikur se
juve tani ju detyroj që ta agjeroni të gjithë popujt para jush kanë agjeruar, nuk është diçka e re. Nuk është diçka e re. Prandaj Allahu subhanahu wa taala ka thënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: "Wa laqad kudhibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kudhibu wa utu hatta atahum nasruna." Këtë ajet kuranor Allahu i madhruar thot: edhe para teje profetët tjerë u përgënjeshtruan dhe u dëmtuan derisa ju erdhi ndihma jon. Pse përmend Allahu subhanahu wa taala? Për mi tregu pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se nëse të përgënjeshtrojnë ty, nëse mushrikët e Mekës nuk besojnë ty, nëse arabat nuk besojnë ty, ta dish edhe pejgamberët tjerë nuk i kanë besu. Kjo është ligji i Allahut subhanahu wa taala, se njerëzit e kanë vështirë që dalin nga suazat e knatësive të tyre dhe t'i binden të vërtetës, të drejtës. Nëse të përgënjeshtrojnë ty, nëse të dëmtojnë ty, nëse të shajnë ty, nëse të etiketojnë ty, dhe nëse të kanë shkaktuar dëme të natyrave të ndryshme ty, ta di se edhe pejgamberët tjerë para teje e kanë përjetuar të njëjtën gjë. Thonë kjo është kuptimi. Prandaj kur Khabbab ibn al-Arat radhiyallahu anhu erdhi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili ishte mbështetur ishte mbështetur në Qabe, dhe i tha të dërguarit sallallahu alaihi wasallam: "Ala tad'u lana, ala tad'u lana, ala tastansir lana." O i dërguar, as po lut Allahun për ne? As po kërkon ndihmë tek Allahu për ne? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Laqad kana yu'ta bir-rajuli qablakum fayuda'u al-minsharu ala ra'sihi fayushaqqu nisfayn." Popujt para jush ndodhte që të kapnin mosbesimtarët një besimtar, dhe mbi kokën e tij e vendonin sharrën dhe e çanin në dy pjesë. Mirë po kjo gjë atë nuk e largonte nga feja e Allahut. Pasha atë në dorën e të cilit është shpirti im, thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Udhëtari do të udhëtoj prej San'as deri në Hadramaut dhe askujt nuk do t'i frigohet përpos ujkut për dhënët e tij. Mirë po ju jeni një popull që shpejtoni. Ju jeni një popull që doni rezultatet mi arrit më njëherë. Pse përmendi Khabbabit radhiyallahu anhu pejgamberi sa këtë hadith? Se normalisht këtë fjalë kur ja tha Khabbabi, ja tha në një periudhë të Mekës të dërguarit sallallahu alaihi wasallam, kur besimtarët përjetonin tortura dhe maltretime të ndryshme nga ana e idhujtarëve, derisa filluan që të bëhen të padurueshme dënimet që i përjetonin besimtarët nga idhujtarët e Mekës. Me pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju tregoi se edhe përpara jush njerëzit janë ndarë me sharr në dy pjesë. Mirë po kjo nuk i ka larguar, që do me thënë se nëse ne përjetojmë dhimbje, ta dini se këtë dhimbje e ka ndarë një numër i madh i besimtarëve. Nëse ne duhet të agjerojmë, të braktisim ushqimin, hajen, pijen dhe kënaqësitë tona gjatë ditëve të nxehta, duhet ta dimë se edhe popujt para nesh, do thonë të njëjtën gjë e kanë përjetuar. Dhe siç ka thënë është disa vargje poetike që ka thënë një femër me emrin e njohur Khansa, dhe ka mbetë si një fjalë e urtë e gjuhës arabe, kur i vritet vllai i saj, thot: "Falawla kathratu al-baqin min hawli ala qatlahum la qataltu nafsi." Sikur të mos ishin njerëzit të cilët qajnë dhe vajtojnë shumë për të vrarët e tyre, unë do të kisha bërë vetvrasje. Ndonjëherë, sikur të mos e kishin njerëzit problemin, brengën, vështirësinë që e ke ti, ndoshta njeriu nuk mund ta përballoj. Mirë po kur e di se të gjithë e kanë atë vështirësi, do të thonë, atëherë zbutet dhe lehtësohet vështirësia. Kështu është edhe puna e agjerimit. Këtë njerëzit kanë agjeruar. Prej te Ademi alayhis salam deri te ummeti i fundit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, këtë njerëzit kanë agjeruar. Dhe sigurisht që vetëm kanë përfituar nga agjerimi i tyre, dhe kjo vështirësi mos kuptohet diçka se shumë e madhe, shumë e rëndë, por thjesht është një obligim për të mirën tonë. Dhe të gjithë njerëzit e mençur të kësaj bote janë pajtuar rreth kësaj. Pastaj thot Allahu subhanahu wa taala: "La'allakum tattaqun." O ju që keni besuar,
juve ju është bërë obligim agjerimi ashtu siç që obligim për ata para ju që ishin para jush, në mënyrë që ju të bëheni të devotshëm. Në mënyrë që ju të bëheni të devotshëm. Ç'është takvaja, devotshmëria? Devotshmëria është të bësh një pengesë mes teje dhe dënimit të Allahut subhanahu. Kjo është devotshmëria e vërtetë, që nënkupton të zbatosh urdhnat me të cilat ka ngarkuar Allahu dhe të largohesh prej harame. Kjo është devotshmëria e vërtetë. Dhe pse atëherë cilat që ka arsyeja, urtësia e obligimit të agjerimit që nga që ne të bëhemi më të devotshëm. Sepse siç thon dietarët, ka mëkate të cilat njeriu i braktis si rezultat i mendimit të tij. Nëse mendon thellë, vëren se vjedhja është një punë e dëmshme, është një punë e keqe. Mirë po ka disa mëkate që nuk i tejkalojmë dot në bazë të logjikimit tonë që kemi si njerëz. Për arsye se vijnë nga epshi, pasionet, të cilat nuk mund t'i fitojmë me logjik dhe me atë aspektin shpirtëror, por vetëm me aspektin janë të fuqishme nga aspekti material. Me thonë, zinaja, epshet e ndryshme, nevrikosja e kështu me radhë. Prandaj agjerimi, këto epshe luftohen, këto epshe që vinë si rezultati materiales, për arsye se njeriu është i formuar nga bashkimi i dy elementeve, ana shpirtërore dhe ana materiale. Konsumimi i kënaqësive të ndryshme të kësaj bote e forcon aspektin material ose shtazarak tek njeriu që është. Kurse ushqimi shpirtëror e forcon tek njeriu shpirtin dhe e bën njeriu e ngrit lart në botën e të pastërtës, kurse materiala e tërheq poshtë. Dhe tash disa epshe dhe pasione që ne nuk mund të i kalojmë me anë të logjikimit, meditimit dhe të menduarit ton, ka nevojë që këto pasione të luftojnë me të kundërtën e tyre, me favorizimin dhe ushqimin e aspektit shpirtëror tek ne. Dhe aspekti shpirtëror është agjerimi, duke disiplinuar shpirtin ton, duke penguar atë nga disa gjëra të cilat në esencë janë halal. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i porositi të rinjt, të cilët nuk kanë mundësi për të martuar, ju tha, ja ma'ashara shabab, o ju tri, man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj. Kush prej jush ka mundësi që të martohet, le të martohet. Wa man lam yastati, mirë po ai që s'ka mundësi, ashtu i ka kushet, fa alayhi bis-sawm. Ai le të agjeroj se, më thënë, anën materiale, pasionin, epshin, më thënë, e dobëson e kundërta e tij, që është ajo ana shpirtërore tek njeriu, duke e favorizuar dhe duke ngritur lart virtytet e larta shpirtërore që i ka tek njeriu. Prandaj tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ai i ri që s'mund të martohet, le të agjeroj, sepse kjo do ta mbrojë atë. Agjerimi e mbron njeriu, i ul, më thënë, tensionin e epsheve të ndryshme. Pra, obligimet fetare islame kanë shumë urtësi të mëdha. Sigurisht nuk janë pa urtësi. Mirë po, ajo që është e përbashkët e të gjitha adhurimeve të ndryshme që i bën besimtari, është që ne të pastrojmë shpirtin ton, të bëhemi të devotshëm, të favorizojmë dhe të ushqejmë aspektin shpirtëror të personalitetit ton, duke e dobësuar kërkesat shtazarake që vijnë nga bota materiale e jetës së njerit. Këto ishin vetëm disa fjalë të shkurtra për një temë të cilën dietarët e kanë trajtuar me vëllime të tëra, ata nga aspekte të ndryshme, nga aspekti i komentimit të ajeteve, nga aspekti i analizës së tyre tefsirit të haditheve, nga aspekti i fshëtsive dhe sekreteve të agjerimit, sepse agjerimi ka shumë dobi të mëdha, saqë dietarët kanë përmendur se është një shkollë e tërë në vete, që të mëson shumë gjëra, që ndoshta emëruesi përbashkët të gjitha dobive që i arrin besimtari si rezultati praktikimit të këtij obligimit madhështor të fesë islame që është agjerimi, është devotshmëria. Të bëhemi të devotshëm, të ngritemi lart dhe të braktisim gjërat e ulta që na shpijejnë në mëkate.